отвечать на его год. До развода гладическая кровка. Po t'i ku ishe kjo shumë?
Deci am aici în tom. O să se funcționează bine? La mine telefonul vostru, să pot să-l văd. Se funcționează bine? Una din amine? Să te Magelandie. Aia se cam la unde genera, unde zic telefonul. Ia ia și mai vom. Aia cred. Se ne vom vedea. Ați să cadă. Să-ți telefonul, cum să se vorbe? Nu e de telefonul. Sunt ai roman Shkodra. Roman Shkodra, me e la electronic. E vred în Shkodra, cu e vred? Vemon, mjellin, se dilloj. Ka qenë e nga pas, ka qenë mrajnë e gore, ka qenë mrajnë e të nuk këtë njëmë, se mojnë vëndë njëmë e fiksë. Po si isha ato dy fjetë ashtu, qa si funksionon e? Ato dy e s'kemi këtë telefoni, lidhen me dy fjetë e një të kapsalu, full të këtë. Këtë të këtë gjerë u të anë. Ba masën e në, dhe, vi bjen numër. Po, atë natë si ishte ti për bashkë gjerë, telefonin kush e kishe që do të limiti telefonet për me shkërte? Telefonin kishe i djali vogët një si papris të tjene. Cilin tjene? A për si të qërë motore. Sa dhe e njëri të me vëzëm të? Ne ishim 5 dhe. A për për si qërë motore në tonë, që një dhejtë tonë. Po për që një dhejtë tonë, që farë dhe kishin? Për të rrugët të. Ku ishe? Po kur dole unë, ishe në Kalambaj? Ti ishe me shumë më vetë atë, në tonë vetë atë lasë ta, është marrë dhe dhe. Po ishe 7-5 vetë atë, gjitha ishe. Po si tha, lasë dhe? Lasë dhe. Po ti që ishe? Po ja thoi ka të bua nami, fa që të thonë lasë dhe, në si me lasë dhe. Në prana dhe dhe vetë, dhe me prana, një thashe dhe me prana dhe vetë. Po, mrapa qanë... qanë të thajtë tjede për... për një deputet tjede? Për bhjimë. Ha? Për bhjimë fu. Edhe për ata ta është për si i lirë, të. Për qatë qarë, si me qa gjithë me lirë? Se së pyta, për mund qa gjithë i lirë, për mund si mastoni. Si mastoni, edhe si mastoni. Asaj një herë për punë me një video që është bërë me i lirë, nga nuk e di, së mëse kam i denë fiksë për punë video që do të bërë me i herë, për një do të tëndu me të vratë të tërë, si mëse di, ka bërë. Po fiksë nuk e kam fiksu, se së më intereson dhe shumë kjo pjesë, nuk e nuk e se kam më shëpa për punë me video së ashtë. Po ti i morë me i lirë? I morë i zërë një. Të që e morë e dhe le? Po, për me hecë.